Përshëndetje Ronaldo, unë momentalisht ndodhëm këtu tek tre rëkaqejt për një lagje në pjesën veriore të Mitrovicës. Mbrapa meje mund të shifni edhe një qendër mobile vëtimi, pra 13 të tila ndodhën në gjithë territorin e komunave në veri, cilat janë vendosur nga ana e shtetit Kosovës, KÇZ-s, me që një pjesë madhe e qendrave të vëtimit të zakonshme nuk janë lejuar të hapet nga ana e sërbëve të kësaj pjese. Sa i përket proces të votimit, në bazë të asaj çfarë na është thënë edhe nga ana e KÇZ-s, por edhe ajo çfarë kemi pasur në teren, gjithçka ka filluar normalisht, qysh në orën 7, pra në hap shumica e qendrave të votimit, në disa prej tyre ka pas pak vënesa për shkak të pritjes e materialeve të duhura që ju nevojiten, por që në parim gjithçka ka filluar qet dhe pas një problem. Ajo çfarë mund të themi është se pjesëmarrja në votime është jo e ulët, po mund të them pothuajse gati jo ekzistente në këtë vend ku ndodhemi ne, pra nga 90 qendrat votimit që janë në komplet territorin e veriut. 6 prej tyre janë qendra të zakonshme, pra objekte që janë përdorë dhe me herën, ndërkohë që që thash 13 janë të tila si kjo mbrapa meje. Deri më tani në këtë qendër votimi, këtu të këtë 3 rokaqejt, kanë votuar vetëm 6 apo 7 persona. Të gjithë janë të komunitetit shqiptar, pra nacionalitetit shqiptar, nuk kemi asë një votuës sërb të kjo qendër votimi, ndërkohë që paka shumë situata e njëjtë është edhe në qendrat e tjera të votimit, pra dalja është shumë e ulët. Po ashtu ka votuar edhe Slajana Pantovic, që është edhe kandidatja e vetë me serbe, kandidate e pavarur për komunën e Leposavicit, ndërkohë që dalja e serbe ka qenë pothuajse fare, apo aty këtu ka pas ndoshta ndonjë qytetar të vetëm që është parë duke u bërë pjesë e votimit. Pra në parim gjithë dalja deri më tani edhe tek lagja e bosnjakëve që llogaritet ket një numër pak më të madh, diku 45 apo 50 persona deri më tani janë kryesisht të komunitetit shqiptar apo komuniteteve të tjera jo serbe. Ndërkohë që dalja e serbe deri më tani të paktën nuk është vërejtur fare. Në përgjithësi